Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sipër zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Harrojeni depilimin, ja receta që do ju shpëtoj një herë mirë nga qimet në fytyrë. Qimet e shëmtuara në buzën e sipërme apo mjekër janë një makth i vërtetë. Depilimi apo rruajtja nuk janë zgjidhjet më të mira për këtë problem, pasi rezultatet janë gjithmonë afatshkurtra. Në këtë mënyrë naturale, këtu do të mësoni se si të merrni efekte të shkëlqyera dhe mbi të gjitha pa lodhje dhe pa dhimbje. Shafrani Indise. Shafrani Indise parandalon rritjen e qimeve të fytyrës dhe ka veti të fuqishme antiseptike. Si fillim përzieni ujin dhe shafranin derisa të krijohet një pastë. Më pas, masën e përftuar aplikojni në zonat ku dëshironi të hiqni qimet dhe lërini derisa të thahet. Me ndimin e një peshqiri të njomur me ujë të vakët, hiqni pastën bashkë me qimet. Patatja dhe thjerrzat. Nëse doni të hiqni qimet e fytyrës, kjo është një metodë shumë e fuqishme. Në një enë me ujë, hidhni një filxhan, thjerrza të verdha dhe në mëngjes i shtypni ato derisa të krijohet një pastë. Më pas, pastroni tre patate. Dhe pasi ti keni grirë, duhet që të merrni lëngun e tyre. Pastën e thjerrzës përzieni bashkë me lëngun e patates me 4 lugë gjelle lëng limoni dhe 1 lugë gjelle mjalt. Përzieni mirë të gjithë përbërësi dhe aplikoni në zonat ku dëshironi të hiqni qimet për 20 minuta. Pasi maska të jetë tharë, hiqeni atë me gishta. Receta magjike për të zhdukur qimet përgjithmonë nga fytyra. Qimet e fytyrës janë një problem shqetësues për shumë gra, të cilat duan të duken të kuruara deri në çdo detaj. Shumë prej tyre përballen me rritjen e qimeve në zonën e mustaqeve apo në atë pranë veshëve. Por harrojeni metodat e dhimbshme dhe të kushtueshme të eliminimit të tyre. Pasi në këtë artikull do të mësoni se si të përgatisni një lloj paste magjike e cila i zhduk qimet e fytyrës pa dhimbje. Lajmi mirë është të ju mund të përgatisni vetë këtë maskë dhe për më tepër nuk e acaron fytyrën. Ju duhen vetëm 3 përbërës të thjesht për të shpëtuar përgjithmonë nga qimet e fytyrës. Përbërësi që do t'ju duhen janë 1 lugë gjelle mjell, 1 lugë çaj sheqer, 1 vezë. Përgatitja, përzieni mirë të gjithë përbërësit në një enë të vogël, derisa të merrni një lloj paste. Sigurohuni që përzierja të bëhet me ngjitës në mënyrë që të arrihet efekti i dëshiruar. Aplikojeni pastën në fytyrë në zonat ku keni qime dhe lëreni të veproj për 15 minuta derisa të thahet. Pas kësaj hiqeni maskën duke e tërhequr atë. Lajni fytyrën me ujë të pastër dhe rezultati do të jetë i mahnitshëm. Pasi ti keni hequr qimet, nga fytyra juaj përdorni një krem hidratues. Ju mund të përsërisni procesin kohë pas kohë për të siguruar që qimet të mos rishfaqen përsëri. Shpëtoni nga qimet në fytyrë. Rritja e padëshiruar e qimeve të fytyrës të gratë ndodh për shkak të niveleve të larta të hormoneve si testosteroni. Këto qime nuk janë domosdoshmërisht të rrezikshme për shëndetin tuaj, por nuk janë të bukura për t'u parë, ndaj dhe shumica i heqin. Ka shumë mundësi që ju mund të zgjidhni si elektroliza, heqja me lazer ose depilimi. Por shumë nga këto teknika mund të jenë të shtrenjta dhe madje të dhimbshme. Përbërësi që do t'ju duhen janë 1 lugë gjelle pastë bollgur,
2 lugë gjelle mjaltë, 2 lugë gjelle lëngë limoni. Bolguri është i shkëlqyeshëm për gjendje të lëkurës të tilla si kruarje dhe acarim, dhe veçanërisht i mirë për peeling. Kur përzihet së bashku me mjaltin dhe lëngun e limonit, ndihmon gjithashtu në heqjen e qimeve. Do të duhet të përzieni të gjithë përbërësit në një past, të fërkoni në zonën në flok dhe ta lini atje për 15 minuta. Pas rreth një muaj do të filloni të shihni rezultatet. Përbërësit janë një filxhan sheqer, 1/4 filxhan lëng limoni, 1/4 filxhan ujë. Kjo teknikë e njohur gjerësirë si sheqerosje është e famshme për shkak të aftësisë së saj për të ulur kohën e rritjes së qimeve. Që do të thotë se gradualisht do të keni më pak qime për të shqetësuar sa herë që përsëritni procesin. Vendosni përzierje në sobë dhe lëreni të zjejë ngadalë. Përzieni atë dhe sigurohuni që përzierja të mos ngjit. Produkti përfundimtar duhet të jetë një ngjyrë e artë, lëreni të ftohet para se ta përdorni. Më pas përdoreni si dyll. Përbërësit: një vezë, një lugë gjelle sheqer, 1/2 lugë miell misri. Nëse i përzieni bashk këta përbërës në një tas, do të jeni në gjendje të krijoni një maskë efektive për heqjen e qimeve. Të bardhat e vezëve janë shumë të rëndësishme pasi ato do të përmirësojnë tonin e lëkurës tuaj. Ja si të hiqni qimet e pjesës së sipërme të buzës, mustaqet, pa acaruar lëkurën. Problemi më i madh i metodave konvencionale për heqjen e qimeve në zonën e fytyrës është skuqja pas heqjes së tyre dhe formimi i puçrave apo akneve. Në këtë postim do t'ju paraqesim një mënyrë të thjeshtë dhe efektive, e cila jo vetëm ju heq qimet, por gjithashtu zbut rrënjën dhe dentësinë e tyre efektive. Por gjithashtu, këtu do të mësoni recetën e cila do të bëj mrekulli për fytyrën tuaj. Gjithçka që ju duhet është një lugë çaj shafran indie dhe 2 lugë çaj kos. Pluhuri i shafranit të indis është shumë efektiv në pastrimin e lëkurës dhe heqjen e qelizave të vdekura. A i përmirëson gjëndrat limfatike dhe përmirëson qarkullimin e gjakut. Aplikoni përbërjen me shafranin dje dhe kos në zonën e sipërme të buzëve dhe lëreni derisa të thahet përbërja. Pasi të jetë tharë, hiqeni maskën në anën e kundër të rritjes së qimeve. Përsëriteni këtë metodë 3-4 herë në javë për një muaj. Qimet e fytyrës janë të bezdishme për të gjithë. Shumë femra vuajnë në pastrimin e fytyrës të tyre për të dukur bukur. Në këtë artikull sugjerohet të provohet kjo recetë e këtij kremi, e cila bën mrekulli me fytyrën tuaj. Për përgatitjen e tij, duhet që të bëni bashk 2 lugë lëng limoni, 2 lugë sheqer dhe 10 lugë ujë. Përzieni mirë e mirë të gjithë përbërësit derisa të krijohet një masë të hollë në formë kremi. Aplikojeni më pas atë në zonën ku keni qime në drejtimin e rritjes të tyre. Lëreni në fytyrë për rreth 15-20 minuta dhe pastrojeni më pas me ujë, ndërsa e fërkoni lëkurën lehtë. Përsëriteni këtë proces 2-3 herë në javë për rezultate optimale. Mirë po nëse jeni alergjik ndaj ndonjë prej produkteve, ne ju sugjerojmë që të mos e provoni këtë recetë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!